Gjyqtarja Davidi ka shkruar çështja e Zotit Berisha në tetor të këtij viti, para një muaji. Ble Zotit Berisha dhe kur është pyetur për gjyqtarën në fjalë, është si rallëherë nuk ka qenë shumë agresiv, ka qenë pjesërisht, ka thënë gjykata është nën këmbët e Ramës. Sot e falenderoj, nuk ka asgjë. Më vjen keq për Samin se ka qenë para që ne po parashisim nui. Kërkesa e avokatëve në gjykatë ka qenë thjesht për masën. Ne, unë, ju, se kemi lexuar akoma vendimin të arsyetuar, kemi vetëm pjesën vendimore, pjesën e shkurtër. Po pranaj po flasim, po të ishte vendimi, kishim shumë të lehtë apo në bisedë. Natyrisht kjo është pak bisedë e vështirë. Masa e ka humbur efektin e saj, sepse që marrë, Po revokimi i masës. Po pra, revokimi i masës, tërheqje. Po nuk, pse? Po nuk thot, po nuk thot arsyen pse është tërhequr. Pse ato në arrestin në shtëpi, nuk janë mund tjetë edhe kjo që thëjmë. Arrestin në shpi, nuk një sekund, më mos amin, mund të dëgjova. Po mund të atë shkallë parë, do të gatim dhe unë oqë. Më duket, më duket, në gjuhën e shpërë. Po po e thasë, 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 po O Sami, ato do më gjosh apo zo? Apo po bën kot, po luajm tani. Unë po bën po dëgjoj. A pra, atë po them. Saliu, Zoti Berisha nuk kishte për të pasur arrest shtëpie në rast se nuk do kishte respektuar vendimin e parë për detyrim para qytetit. Do të kishte respektuar. Po. Vetëm kjo e bëri e agravoi që e bëri me arrest shtëpie. Dosja është hetuar, është kopësitur dhe ka çuar për gjykim dhe i ka arrestitur me short i ka rënë zonjës Davidi. Para prak. Kaq, dhe avokatët e Zotit Berisha që kanë shkuar në çfarëdo lloj procesi, çfarëdo lloj gjykate, kanë kërkuar i kanë thënë tani që u kopsi dosja zonjën, dhe s'ka më kuptim të rinë në shtëpi ai sepse nuk interferon dot në korrupsionin pasiv që kanë ndryshuar dy ligje për mosprekjen e fushave sportive. I ka kthyer të prekën dhe ka mos u në detaje se domethënë nuk ndikon dot, nuk ndikon dot tek shefjalën. Po ti ke për mos ndikim, atëherë pse i kanë detyrim para qytetit në fillim? Po ti bie në kontradikt me atë që thua. Bie në kontradikt, bie në kontradikt. Pra ti thua që arsyeja është se nuk ka çfarë të ndikoj më se është mbyll dosja hetimore. Por në qoftë se do të ishte kjo, a themi që arrestin në shtëpi e kam mbi bazën e mos paraqitjes në gjykatë? Se ju bëni telenovela, jo, pra, telenovelën e bën ti, pra do ngatërohesh me këmbë. Ishte vendim politik. Ju sot keni çfarë gëzoni në thonjza? Edhe gjyqtarja dhe PS dhe PD dhe jo gëzim. Thjesht keni vënë është katër rreshta dhe flet vetëm për revokim masës. Po nuk vendoset ti mbi revokimet. Po ti shqiptarët janë të hidhuruar sepse janë të pafuqishëm përpara kësaj kaste politike që e ka kap gjithë majën e politikës shqiptare, se kjo është dhe skem për dhjerë jashtë forzat e reja politike, dhe për të luat të vetë shabat. Ti pas keme rakët politike, ti keme rakët tjera. Zoko për të goja sa mirë. Në fakt, gjithë shqiptarë sot janë të gëzuar, ta se mund, për arsye se sot u dhërshë e ducitetet. Që me qëndres, me protest, duke mosu të rejgjur, fiton e drejta, fiton e drejta, dhe e vërtet, me madhe se shdo një tjetë. E vërteta është me madhe se shdo një tjetë. E vërteta është me madhe, edhe se falsifikimet, e vërteta është me madhe, edhe se mashtrimet, e vërteta është me madhe, e drejta është me madhe, edhe analistët që i shërbejnë.